ju thatë pak për mbar përmendët COVID-4. Informacioni im është që shefat e shërbimeve, në QSOT, po thrasin një nga një mjekët dhe po i thonë kush do dali vullnetar që të shkojë të punojë atje. Shërbime të ndryshme. Pra, nuk ka personel shëndetësor që do punojë tek spitali COVID-4. Një spital nuk është strukturë hoteliere. Një spital ka gjithë infrastrukturën e duhur, me ato pajisjet që janë, po kush do i përdori pajisjet? Do infermierët të trajnuar, do mjekët e trajnuar të përshtatshëm që të merren me pacientët, sepse atje nuk do jetë rehabilitim, atje do jetë spital COVID. Do jetë spital COVID normal? Këta normal, si puna e njëshit, dyshit, treshit dhe katra. Pak në këshu është thënë. Do presi dhe rast emergjente? Këshu thonë. Këshu është thënë, pak në dhe tani nuk e di. Doktore Renato Masaka informacion se klinicist, por ne nuk kemi këtë informacion. Ne kemi informacion e plot që do jetë COVID.